Julio Cortázar, Autostrada e Jugut. Tregime, zjedhur dhe përkthyer nga Aurel Plasari, shtëpia botuese Naim Frashëri. Letra nga mamaja. Liri me kusht mund të quaje këtë fare mirë. Gjisa heri jep të zarfin portjerja, Luisit i mjafton të shihte në pull, portretin e vockëllet e njohur të Jose de San Martinit që të ndjente se qyshi hape për para, ura që e litë me të shkuarën. San Martini, Rivadavia, s'qen thjesht emra, qen vegimet e gjalla, rrugësh e sendesh. Rivadavia, numri 6500, shtëpiza në lagjen Flores. Mamaja, kafeneja në qoshen San Martin dhe Corrientos, ku nga njëherë e prisnin misht, ku kafja e ftohtë kishte një amës të letë vajre cini. Si falenderonte, mersi bja, madame Duro. Luisi dilte në rrugë me zarfin e dorë, dhe s'qen më ai djeshmi, i pardjeshmi e i ditëve të tjera. Çdo letër nga mamaja, edhe para gjitha atyre që ngjan, para atij gabimi që sharak, ja ndëronte rrjetën e jetës në mënyrë të beft, e kthen atë në të shkuarën si një top që kërcen me rikoshet. Edhe sa pa lexuar atë që sa po lexoi, tani po e lexonte për së dyti në autobus, i gjendosur e i shushatur njëkohësisht, duke mos u besuar syve. Letrat nga mamaja, gjithnjë qenë për të, si një tjetërsim i kohës, si prishja e atij drejtpeshimi të gjërave që ai pa dashur e pa vendosur, duke bërë pjesë të jetës së tij, sikurse pa të bërë edhe Laurën, edhe Parisin. Çdo letër e re i kujtonte për një çast, mbasi me t'ju përgjigjur gjithë dashuri, ai i fshihte ato nga kujtesa. Se liria e fituar me aq mund, ajo jetë e re e prerë egërsisht me gërshër, prej një lëmshi të kokolepsur, si që kishin quajtur të tjerë të jetën e ti, s'kishtë më kuptim, humte të zëshëndru e shmëri. Zhdukej, musja të fund rrugët, ndërko që autobusi, qante në përshëtitoren, rishëllia. Së mbete i virë se një copës lirie me kusht, talja e hidhur, e një të jetuari, si një fjarë në dërklapa, shkëput mas nga fjellia kryesore, të cilës, si do qoftë, i shërben si mbështetje e si shpjegim. Mbetej edhe amshtia, edhe nevoja për të përgjigjur aty për aty, si të mbyllë kshenje derë. Asgjë se dallon të atë mëngjes prej gjithë mëngjeseve të tjera, kur vinin letra nga mamaja. Pak flisnin me Laurën për të shkuarën, e thuajse as pak për shtëpizën në lagjen Flores. Dhe jo se Luisit nuk i pëlqente të sinte në mend Buenos Airesin. Më tepër, ai përpiqej të shmange emrave. Njerëzit vetë mund të qenë larguar prej kohësh, por se emrat vazhdonin të gjallonin me ngulm, mos i ato hijet e natës. Njëherë e kishë mbledhur e kishë të Laurës. Të mund të agrisje e të aflake tutje të shkuarën si kopet e pastrë të një letre ose të një libri. Mirë po, ajo në mbetet gjithë një parasysh, si një njëllë në kopin e pastrë dhe, për mendimin tim, kjo është originali i Saharmes. Dhe vërtet, pse të mos folë këshin ata për Buenos Airesin, ku kishin të afërmit, prej nga mishtu dërgonin hera herës kartolina me fjallë të ngrota. Le pastaj, revista Kombi, me sonetet e zonjave të nga zëllyera, me atë përshtypjen se gjithmon ledzoj e gjëra të ledzuara dhe kure kur ndo një kriz qeveritare, ndo një koloneli rebeluar, ndo një boksieri rallë. Pse të mos folë këshin për Buenos Airesin me Laurën? Por edhe asaj, s'para i pëlqente të fliste për të shkuarën, veç rastësisht gjatë në një bisede, e sidomos kur vinin letra nga mamaja, përmendte ndonjë emër, ndonjë fytyrë që ngjallin si moneda batalje, si sendet e një bote tjetër në një breg të largët lumi. Oh po, të merret fryma, tha puntori i ulur përballë tij në autobus. Ta dinte ky se ç'është vapa e vërtet? Tha Luisi me vete. Të kalonte në një mazdit e shkurti, në shëtitoren e majit, në për në një rrugit të linjes. Pa e shglumër vetën, e nëzori prap letër nga zarfi. Paragrafi që aty, as topi se luante, që një absurditet i plot, vërtet, por aty që. Kundë veprimi i parë pas befasimit, pas goditjes drejte në zverk, ishte përpjekja për të mbrojtur. Laura nuk duhej ta lexonte letrën e mamas. Letë që një gabim që sharak, një gatrim emrash. Mamaja kishte dashur të shkruante Viktori e në vend të tij kishte shkruar Nikoja. Laurës kishte për t'ju prishur gjaku dhe kjo që marrëzi e shkuar marrëzis. Le që nga njëherë letrat humnin. Në fund të detit s'kishte vajtur akoma.
Ja, edhe kjo zëri sa humbi. Do t'a flakte në vëcën e punës dhe pas disa ditësh, Laura me siguri do të bënte çudi. Si s'kemi marrë letër nga nëna jote? Asnjëherë nuk thoshte mamaja jote, ndoshta nga që vetë pa të mbetur pa nën, qysh e vogël. Atëherë, ai do t'i përgjigjej. E pra, çudi. Po i shkruaj qysh sot një dyrat. Edhe kishte për t'ia shkruar, duke pyetur maman i habitur se pse nuk e bëre gjallë. Jeta do të ndiqte rrjedhën e saj. Ditën punë, mbrëmje me kinema, Laura nga herë qetë, e dashur, gjithë kujdesje. Tek zbriste nga autobusi në rrugën e Drerëve, papritmas pyeti veten, pyetjes që, po dhe ndryshe, s'ke si e quan, se përse nuk do t'ja tregoj Laurës letrën e mamas. Jo për atë vetë, as për atë që ajo mund të ndjente. A që bënde se që mund të ndjente, për deri sa ajo i fshihte ndjenjat e veta? Po, a që bënde? A që bënde? Gjëja e parë që kishte rëndësi për të, kjo do të thotë se pas e parës mund të kishte edhe të dytë. Gjëja më e drejtë për drejtë, në mund të thuhet kësaj, ishte shpreha që do të jepte fytyrës Laura, qëndrimi i saj. Dhe kjo kishte rëndësi për atë vetë, për përshtypjen që do t'i bënte atij mënyra se si do ta priste Laura letrën e mamas. Sytë e saj do të binin një çast tek emri Nikos dhe ai e dinte që mjekra e Laurës do të fillonte të dridhej paksa. Mandej, ajo do të pyeste: "Çudi e madhe, ç'ti ketë ngjarë nënësate?" Ndërsa ai gjatë gjithë asaj kohe do ta dinte se Laura mis do ta mbante veten për të mos kultitur, për të mos zënë me duar fytyrën e prishur prej lotëve, prej emrit të Nikos, që do t'i rëgëtin të ndërbus. Në agjensinë e reklamave, ku punonte si vizatues, Luisi e lexoi edhe një herë atë letër që ngjante me të gjitha letrat e tjera të mamas, po të hiqje paragrafin ku që ngatëruar emri. Mendoi një herë ta shuante fjalën, ta bënte Nikon Viktor, thjesht për të ndrequr gabimin dhe të kthehej në shtëpi e t'ia tregonte letrën Laurës. Laura, gjithmonë që kulështare për letrat e mamas, ndonëse ato gjithsesi nuk i drejtoheshin asaj. Është një çike vështirë për ta shpjeguar, por mamaja i shkruante atij duke shtuar në fund ose nganjëherë në mes të letrës të fala shumë të përzemërta për Laurën. Sidoqoftë, Laurës aq i bënte, ajo i lexonte ato gjithë kureshtje, duke ngjecur te ndonjë fjalë që mamaja e kishte shkruar keq prej reumatizmës ose prej miopis. Po pisa aridon, kurse doktori më ka dhënë pak salicilat. Letrat rrinin 2-3 ditë mbi tryezën e vizatimit. Të qje për Luisin, ai do t'i hithte me njëherë, por Laura i lexonte përsëri. Grave u pëlqen t'i lexojnë e rilexojnë letrat, t'i kqyrin nga çdo anë, a thua se nxjerrin syresh në një kuptim të ri, gjithsa herë që i kqyrin në rishtas. Letrat e mamas qenë të shkurtra, me lajme nga të shtëpisë ose dhe me ndonjë ngjarje nga të vendit, që atyre s'u bënte përshtypje, nga që i dinin që shkur për njoftimeve të lëmondit. Madje, mund të thoje se që gjithë një po ajo letër, e shkurtër dhe e rëndomt, pa pik interesi. Fatmirësisht, në letrat e mamas, s'duke gjuar në prej ati pikëllimit që duhet të kishka këtuar i kja të birit dhe e sërres, as prej dhimbjes, dhe të shlot e britma që pati në kryve të shkaktuar nga vdekja e Nikos. Gjatë 2 vjetëve që ata pojetoni në Paris, mamaja asnjëherë se kishë përmendur emrin e Nikos në letrat e saj, si Laura, që asnjëherë se zinte në goje. Asnjëra prej të dyjave se kujtonte, ndonë sa i bënte më shumë se 2 vjetë që kishë vdekur. Përmendja e emrit të atij në mes të letrës që diçka skandaloze, le që ajo shfaqja e tij e beft me atë nën e gjatë të dritshme, apo me atë on me bishtës për dredhur, por të shqie më e keqja, ish futur në një fjali të çuditshme e të pakuptimt, të cilën mund të shkronte veç një njeri që kish filluar të rrithte nga pleqëria. Mamaja, papritmas, e pat humbur fillin e kohës. Asaj që dukur sikur paragrafi, vinte pasi ajo bënte të ditur se e pat marrë një letër të Laurës. Pas një pike të mezidukshme, prej mellanit të hollë, të blerë, të bakalli i lagjes, vinte si një shtën, flak për flak. Sot në mëngjes, Nikoja pyeti për ju. Mëtej, vazhdonin të përhershmet. Të fala, kushurir Matilda kishë rënë e kishë nxjerrë një klavikul, qent ishin mirë, por Nikoja pas kishë pyetur për ta. Në të vërtet, që gjë e leta zvëndësoj e emrin e Nikos me të Viktorit. Me siguri që Viktori kishë pyetur për ta. Kushuriri tyre, a që vëmendshëm nga një herë, Viktori kishte një shkronjë më shumë se Nikoja, por me një gomë e me pak shkathësi, ndryshimi mund të bëhej.
Sot në mëngjes, Viktori pyeti për ju. Që kritë natyrshme që Viktori të kishë kaluar nga mamaja e të kishë pyetur për çiftin që nuk ndodhej aty. Kur u kthye në shtëpi për treg, letrën e kishte të paprekur në xhep. E pa të mbledhur mendjen të mos i thoshte që Laurës, që po e priste me një buzëqeshje të përzemërt, me fytyrën që kishte dhënë prishej, qysh për largimin nga Buenos Airesi, sikur ajri i vranët i Parisit t'ia pasë shmbjerrur ngjyrën në spikamën. Kishin më së 2 vjet në Paris, që në larguar nga Buenos Airesi 2 muaj pas vdekjes së Nikos, por në të vërtetë, Luisi e pa quajtur veten të ikur qysh ditën e martesës me Laurën. Një mbrëmje, pas një bisede me Nikon, që asë kohë e pa të vënë poshtë lëngata, Luisi që betuar se do t'u linte shënde në Argentinës, shtëpisës në lagjën Flores, mamas, qenëve e të vëllait, që tashmë e pa të vënë poshtë lëngata. Gjithatyre muajve, gjithçka e që sjell qerthull si figurat e një vallëzimi, Nikoja, Laura, mamaja, qentë, kopshti, ndërsa betimi i tij pa qenë si veprimi i dhunshëm i njeriut që thyen një shishe në shesh dhe e ndërpret vallëzimin me një fshikullim gazetaresh. Çdo gjë pa qenë e dhunshme atyre ditëve. Martesa, ikja e befte pa kurfarë sqarimesh me maman, shpërfillja e të gjitha rregullave shoqërore e miqve që mbetën hem të habitur, hem të zhgënjur. Për asgjë s'kish dashur t'ia dinte ai, as për atë kundërshtimin që që shfaqur në fytyrën e Laurës. Mamaja kishë mbetur qyshe në shtëpi, me qendë dhe shishet e barnave, me robat e Nikos të varura ende në dollap. Letën beste dhe në djallë të venin të gjitha. Mamaja e kuptoi si që puna me të shtukej, nuk e qau më Nikon, dhe veje vinte në për shtëpi si më parë, me atë qëndrimin e ftohtë kryenecë të pleqjve ndaj vdekjes. Por Luisit, si pëlqente të sillte në përmend ato që patë ndodhur ditën e ikjes, valigjet, taksin të porta, shtëpin ku patë kaluar tërë fëmirin, kopshtin ku ai dhe Nikoja patë luajtur luftash, 200 për tasë Maroq. Tani, ai thuaj se ja kishte dalë t'i harronte të gjitha, shkonte në agjensi, vizatonte afishe, ktheje në shtëpi për të ngrënë, pinte një filxhan kafe, që Laura ja sillte buzagaz. Shkonin shpesh në kinema, në për piknik, e njihnin gjithnjë e më mirë Parisin. U patetur, jeta ishte çuditërisht e lehtë, puna shtyhej, apartamenti i mirë, filmat të mrekullueshëm. Dhe ja, ku vinte letër nga mamaja. Jo se i kishte zot letrat, po të mos kishin qenë ato, Liria do ta kishte plakosur me një peshë të papërballueshme. Letrat e mamas e falnin heshtur azi. Asgjë s'kish këtu për të falur. I shtrinin një urë në për të cilën ai mund të vazhdonte të kalonte. Çdo letër e shqetësonte dhe e qetësonte për shëndetin e mamas. I kujtonte telashet e familjes, një rregullsi që ai e njihte fare mirë. Por njëkohësisht, ajo rregullsia acaronte dhe acaronte për shkak të Laurës, sepse Laura ndodhej me të në Paris, kurse çdo letër e mamas e të huajtja e bën të bashkëpistar të asaj rregullsie të cilës ai pa dhënë dërmën një natë në kopësht, pasi kishte dëgjuar edhe një herë të kolliturit e mekur, thuajse të përvuajtur të Nikos. Jo, nuk do t'ia tregonte letrën, që poshtërsitë zvendçoja emrin, po dhe s'duhej asesi që Laura ta lexonte fjalinë e mamas. Gabimi i saj qesharak, pakujdesia e saj maroqe, ai sikur e shihte të kjepte e merrte me një pendë të vjetër me letrën që i lëviste. Me të parit e dobët, kishte për të zënë të Laura si një farë e pleshme. Më mirë ta flakte letrën dhe flaku qysh asaj mbasditeja, ndërsa në mbrëmje të shkonte në kinema me Laurën. Të harronte së më parë që dikush paskësh pyetur për ta, edhe sikur ky dikushi të paskësh jenë Viktori, kushuriri i tyre aq i sjellshëm. Të harronte pra që Viktori paskësh pyetur për ta. Duke lëpir buzët në prit, dhe paraku ton, pristet i binte Gjeri në grack. Mirë po Gjeri, i iku nga duart dhe Tomi në plakosën mëndzyra të panumërta. Në pushim, Luisi bleu akullore dhe ata i hëngën teksa shikonin shpërfil shumë reklamat mëndzyra që i jepeshin në ekran. Kur filloi filmi, Laura u rehatua më mirë në koltukun e saj dhe hoqi dorën nga krahu i Luisit. A i ndjeu përsëri të largët dhe për një qast, mendoi në shihnin vall të dy të njëjtin gjë në ekran, sido që më pas, ata do të bisedonin për filmin, gjatë rrugës ose në shtratë. Pyeti veten, pyetjes që, po dhe ndryshe s'ke si e quen. Nëse Nikoja
dhe Laura e kishin ndjerë vallë atë të huajsim në kinema, kur Nikoja i vinte rrotull dhe ata dilnin bashkë. Ata duhej të kishin njohur të gjitha kinemat e Floresit, duhej ta kishin mësuar nga kreu në fund të rrugën Lavalie që shihej dot me sy. Luanin, atletin që godet gongun, në titrimin spanjisht prej Carmen de Pinillos, personazhet e këtij filmi janë të trilluar dhe çdo ngjashmëri me kështu, pasi Jerry-ja kishte lagur Tomit dhe kishte ardhur ora e Barbara Stanwyck-ut ose e Tyrone Power-it, dora e Nikos do të shkiste nga dalë mbi kofshën e Laurës. I gjori Niko, aq i druajtur, aq i papërvoj, dhe të dy do të ndjenin veten fajtor kush e di se pse. Luisi e kishte të qartë se ata s'patën qenë fajtor për asgjë konkrete. Donë sa i s'pa të marrë në një provë të madhe dashurie. Zvjetja e shpejtë e Laurës nga Nikoja do të kishtë qenë një dëshmi e mjaftueshme sa ajo fejes, s'pa të qenë vëse një gjasmimi përfituar për lagjes, fqinjive, rrethëve kulturore e çlose që mbajnë gjallë jetën e Floresit. Pa të mjaftuar tridhi i Luisit për të vajtur një natë në sallën e vallëzimit, ku shkon të shpesh Nikoja, njoha e rastit me shoqin e të vllajit dhe, mbase pikërisht prandaj, prej lehtësisë së fillimit, gjithçka e mëpasshme, patë qenë aq dëshpërimisht e ashpër dhe e hidhur. Por tani, ai nuk deshi t'i sillte në përmend. Komedia kishte mbaruar me dështimin e flashkës të Nikos dhe me ikjen e tij melankolike për një vdekje nga veremi. E çuditshme që vetëm Laura nuk e zinte kurrë ngojë emrin e tij. Prandaj, edhe ai vetë s'e zinte. A thua se Nikoja nuk qe as i ndjeri, as kunati i vdekur, as biri i mamas. Në krye, pas shkëmbimit të turbull të qortimeve, të qarave të klithurave të mamas, ndërhyrjes së pamendë xhaxha Emilit e të kushuririt Viktor, Viktori pyeti sot të mëngjes për ju. Ati i pasjell një farë lehtësimi martesa me ngutë pa ceremoni, vetëm me një taksi të thirrur me telefon, me 3 minuta para një nëpunësi të bashkisë, me xhaketën të pahitur me zbokth. Kur u struku në një hotel të Adroges, larg prej mamas e prej farefisit që spëmbahej dot, Luisi pa qenë mirënjohës Laurës, që nuk e përmend asnjëherë marionetën e gjorë, që aq pa kuptueshëm që është ndruar nga i fejuar në kunat. Por edhe tani, që Nikoja kishte 2 vjet e gjysmën që kishte vdekur e që i ndante një det në mes, Laura se përmendte që se përmendte. Dhe ai që nënshtruar heshtje së saj nga frika, duke ditur mirë se tek e fundit ajo heshtje e fyente me qortimin që kishte brenda, me pendimin, me diçka që po fillonte të ngjante të radhtis. Shpesh, ai e përmendte enkas emrin e Nikos në bisedë sipër, por e dinte se kjo nuk pinte ujë, se Laura përpiqej t'i bënte bisht. Kështu, në bisedat e tyre, që formuar nga dalë një zonë ndaluar, që i veçonte nga Nikoja dhe i mbështilte emrin në kujtimin e tij me një pambuk të pistë e veshtullor. Nga ana tjetër, edhe mamaja, si ta pas kishin bërë me fjalë, heshtete. Në çdo letër, ajo fliste për qend, për Matilden, për Viktorin, për Salicilatin, për pensionin. Luisi kishte pasur shpresë se ndokur mamaja do ta hidhte një fjalë për të birin, si për të lidhur një marrëveshje kundër Laurës, si për të detyruar Laurën me të mirë që të pranonte gjallimin pas vdekësor të Nikos. Dhe jo për ndonjë nevojë, se kujt i hynte në punë Nikoja, i gjalla i vdekur qoftë, vetëm se pranimi për ta vendosur emrin e tij në panteonin e së shkuarës do të kishte qenë një provë turbullt, por e pamohueshme që Laura kishte harruar atë përfare. Nga përmendja e tij emri, ankthi do të qejë thelluar e davaritur aq lehtësisht, si dhe në të gjallë të tij. Mirë po Laura, vazhdonte të mos jazinte në gojë emrin Nikos, dhe gjithsa herë ajo sjazinte, pikërisht në çastin kur do të kishte qenë natyrshëm të jazinte, e ajo sjazinte, Luisi ndjente rishtazi praninë e Nikos në kopshtin e lagjes Flores, dëgjonte të kollurit të përmbajtur, teksa u përgatiste për dasmë më të mirën dhurat, vdekjen e vet, bashkë në muajin e mjaltit të asaj që e kishte pasur të fejuar e të atij që e kishte pasur vëlla. Pas një jave, Laura u çudit që nuk ishte ardhur letër nga mamaja. Pasi i shkuan në përmend të gjitha shkaqet e mundshme, Luisi i shkroi qysha të mbrëmje. Përgjigjja nuk e shqetësonte kush e di se ç, por ai do të kishte dashur e pat ndier këtë duke zbritur shkallët mëngjeseve që portieria t'ia jepte atij letrën në vend që të ngjitej deri në katin e tretë. Pas 15 ditësh, dalloi një zarf me emrin e vet, fytyrën e admiralit Brown
dhe një pamje me ujvarën e Iguasus. E fshehu letrën para se të zbriste në rrugët i përgjigjej përshëndetjes së Laurës që kishte dalë në dritare. Ju duqë sharaki që i duhej të kalonte qoshen, pa të mund të hapte. Bobi na pas kësht dalë në rrugë e pas disa ditësh, pas kësht nisur të kruhej, si duket të pas kësht marrë në një gjë beqenësh. Mamaja na pas kësht vajtur të pyes një veteriner të Tajxha Emily, se da jo ju dashkës që Bobi t'ja ngjit kësht gjebin negros. Tajxha Emily na qenë kësht i mendimin që t'i lante me akordion, por ajo sua pas kësht ngen atyre zavallave dhe i veterineri të bë kësht mirë t'i jepte një recet për në një pluhur insekticid ose gjësën tjetër për t'ja shtën Bobit në ushqim. Zonja ngjitur na pas kësht një mace me qepe dhe kusht të sigurua kësht që macet mund t'ja ngjisnin edhe qenve, qoft edhe përmes stelave të gardit. Por, që hy këshin në punë atyre, këto dërdëllitje për plake, me gjithë se Luisi nga njëherë na i pas kësht dashur gjithmonë qend. Madje, kur kisht qenë fëmi, pas kësht fjetur me një qend të këmbët e shtratit, ndryshe nga Nikoja, të cilit si pas këshin pëlqyër hitë qëfare. Zonja ngjitur e këshillua kësht të hithe qenve DDT, se edhe si kur të mos pas këshin zgjebe, qend që nuk marrë këshin duke bredhur rrugve në qoshen Bakabaj, në qenë kësht ndalur një cirk me kafshë të çuditshme, edhe kush e di që mikrobe e gjyra të tila pas kësht në për ajer. Mamaja dit kësht as vetë se përse që trembur më fort, për djalin e roba qepses që kisht djegur dorën me qumësht të valuar, apo për Bobin e zgjebosur. Pastaj, vinte një syylles e kaltër. Mamaja e penës kisht gërisur letrën dhe mamaja kisht fyrur nga mërzia. E vijonin ca përsjatje të pikulluara për qyqërinë që e prit kësht atë, por që se edhe Nikoja të të shkokësh në Evropë, si që qenë këshin gjasat. Mirë po, ja, që ky qenë kësht fati i pleqve. Fëmijet na qenë ka si dalëndyshet që ikin e pluturojnë një dit për ditësh, dhe u dashka të durosh se ec e mos duro po deshe. Zonja ngjitur, dikush e shtyu Luisin pastaj me një theks Marsejas dhe i kujtoj regulat e qarkullimit në rrugë. E kuptoj turpshëm se kishte penguar lëvizjen e njerëzve në hyrjen e ngushtë të metros, edhe pisa tjetër e ditës që e turbullt. I bëri një telefon Laurës për t'i thënë se nuk do të hante drekë në shtëpi dhe ndenjë plot 2 orë në një bank të parkut, duke lexuar e rilexuar letrën e mamas e duke thënë me vete se çështja bënte kësaj çmendurie. Pikësi pari të fliste me Laurën. Përse? Pyetjes që, po dhe ndryshe, s'ke si e quan. Të vazhdonte të afshihte Laurës tër këto që po ngjanin. Nuk mund të besonte se mamaja e gabimisht paske shkruar Nikoja në vend të Viktorit, e se e paske shkë nga matufosja. Shkaku i këtyre letrave ishte padyshim Laura. Ishte gjithë sa do t'i ndodhte Laurës. Madje më sakt, ishte gjithë sa i pat ndodhur qysh prej ditës së martesës, muaj mjaltit në droge, netët kur ata patën bërë dashuri dëshpërimisht në anijen që po i sillte në Francë. Gjithçka ishte laur, gjithçka do të ishte laur, tani kur, në përfytyrimin për çartor të mamas, Nikoja dashkës të vinte në Evropë. Ato që mbërë bashkëfajtore si kur më parë dhe mamaja për i friste Laurës për Nikon, për i njoftonte se Nikoja do të vinte në Evropë. Kështu thoshte, thjesht, në Evropë, duke ditur për bukuri që Laura do të kuptonte se Nikoja kishte për të zbritur në Francë, në Paris, në një shtëpi ku ashmishtërisht shtireshin si kur atë të gjorin e pas këshin haruar fare. Luisi bëri dy gjëra. I shkroi Tajxha Emilit duke i dëftuar shqetësimin e ti e duke ju lutur t'i bënte me njëherë mamas një vizit për t'u siguruar edhe vetë e për t'u marrë masat e nevojshme. Piu një orën pas tjetrës dy gota konjak dhe e bëri në këmbë rrugën për në shtëpi që të mendonte në rrugë e sipër se çdo t'i thoshte Laurës. Basi në fund të fundit, a i lupësit i fliste me të dhe të vinte në djeni për gjithë shka. Duke u këthyrë nga rruga në rrugë, ndjehu se sa e mundimshme që e të mendonte për të tashmen, për atë që duhet i ngjante gjysmore më pas. Letra e mamas e kriste përdhunshëm në realitetin atyre dy vjetëve në Paris, në remësinë një paqe të blerë dhe matra pas dëllëk, të lumturisa për syofaqe, të mbajtur në këmbë me dëfrime shfaqe, të një pakt të pavullnetshëm heshtjeje në të cilin të dy largoheshin nga njëri tjetri, qike nga një qik, si në gjithë ato pakte që përcaktohen vetë në përmjet pranis së të kundërtës. Po si mama, po si i gjori Bobi zgjebosur, i gjori Luis që përmbulon në zgjebja koke këmë, mama. Një mbërë mjë valzimi në klubin e Floresit, mama,
dhe unë vajta nga që ngullë të këmba i, më qenë se donë të shiste me nga dhenjimin e vetë. I gjori Niko, mama, me atë kol të thatë, që atëherë as kush nuk e merte me gjithë mendë. Me atë kostum, dopjo pet me vija, me atë flok të krehur me brillantin, me atë karbatat me vija, ashtë si matare. 2 minuta mund të bisedoj njeriu, të lindë simpatia, e si të mos e kërceshe të pjesë më të fejuare në vëllajt. Oh, fjale madhe kjo, e fejuara, Luis. Besoj se mund t'ju të rasë Luis, apo jo? Zdo mend. Po që ditem që Nikoja nuk ju ka sjell ende në shtëpin ton. Do t'i përqini mamas pa një pa dy. Sa e nga thët është kjo Nikoja? As me baban tuaj s'pas ka folur. I druajtur, aha, gjithë një ashtu ka qenë. Si puna ime. Si qeshni? S'më besoni? Unë s'jam as pak ashtu si ç'dukem. A nuk është vap? Ju duhet të vini pa tjetër në shtëpi. Mamaja do të mrekullohet. Vetëm në të tre jemi. Me 300. Po ti mor një koske turp, na e pas këmbajtu të fshehur mor qërata. Ja, kështu jemi në me njëri tjetrin, Laura. S'mbajmë gjë në bark. Më lejoni të kërcej këtë tango me senjoritën. Që një diçka ashe vogël, ashe letë, kretë si brillantina e si kravatat me vija. Laura u prish me Nikon gabimisht, verbërisht, se vëllai që një grep, që se kishte shokun, ti merte men sa hapen bëllësyt. Nikoja nuk luan tenis. E të shteluaj, i është bërë mendja sha e filateli, që le mos e nga, i urtë sa si ndihe i zëri. Nikoja kishë filluar të tërhiqje në ndonjë cep të aborit, duke ngushulluar me shurupin për kol, ose me qajin e hidur. Pikërisht kur zuri shtratin e mjekët i këshilluan prehje, rambromja valzimit në salën e gjimnastikës dhe skermës të Villa del Parques. Dhe a mund të ambasësh një rast të ky, sidomos kur do të luaj Edgar dhe Donatoja, e kush e di ç'do të vej? Mamas, i vinte mirë kur ai nxirrte Laurën për ta shëtitur. Ajo e padashur si bie në vet, qysh kur ia prun në shtëpi një pasdite. Dëgjoj mama, djalka s'është mirë dhe i bëjnë dëm shqetësimet. Kur është i sëmurë njeriu, ç'nuk i pjell mendja. Mbase pandese po i vardisem Laurës. Më mirë të mos e marr vesh që po vem në sallën e gjimnastikës, por ai nuk i tha mamas në shtëpi dhe nuk e mori vesh askush sa ta kishin vajtur atje së toku. Derisa të shërohej i sëmuri, s'do mend. Kështu rrodhën kohët. Mbrëmje pas mbrëmjeve, e valzim pas valzimi, radiografit e Nikos, pastaj makina e Ramës shkurtabiqit, nata e drafungës në shtëpinë e bebës, gotat me verë, shëtitja me makinë deri te kura e lumit, hëna, ajo hënë si një dritare e hoteli, atje lartë, dhe Laura në makinë pa gëzedehur, duke kundërshtuar, duart e shkakta, të puthurat, klithmat e mbytura, batania prej leshi vikunje, këthimin e heshtje, buzqeshja e të falurit. Buzqeshja që thuaj se po ajo, kur Laura i hapi derën, kishin mishtë pjekur, salat, krem karamel. Në orën 10, erdhën disa fshin me të cilin luanin kanast. Natën vonë, tek pogatit e shim për të pirë, Luisi nëzori letrën dhe e lambi komodin. Së të thash më parë, basi nuk deshët të mërzisja, më duket se mamaja, si ranë në shtratë, i ktheu shpinën dhe priti. Laura futi letrën në zarf dhe fiku dritën e natës. A i ndjehu se si ajo, ju shtri pran, ju kretë në gjitmas, për duke marë frym, mu të veshe i ti. E kupton? E pyti Luisi me zëtë përmbajtur. Aha, s'të duket se ka ngatëruar emrin? Kishtë të njarë, guri i katërt mbret, mrekulli. Mbase ka dashur të shkruaj Viktor, tha i duke ngullur thojnë nga dalë në pëllumbën e vetë. Po si, ka të ngjarë, tha Laura. Kalë 3 fil, filluan të bënin si kur flinin. Edhe Laura që e mendimit se kësa historie mund t'i jep të këndë vetëm Gjagja Emily. Ditë të rodhën dhe ata se zonë më ngoj këtë. Gjisa herë këthe në shtëpi, Luisi prise që Laura të shkelte me në një fjalë ose me në një lëvizje, me një plas drite me sësa qetësi edhe heshtjeje të pacen. Veni në kinema si nga herë. Bënin dashuri si nga herë. Asnjë farë lloj të fshehte nuk shihte Luisit e Laura, përveç pajtimit plot të rezinjat, me atë jetë ku asgjë s'kishte arritur të bëhej, ashtu siç e kishin ndërruar 2 vjet të shkuar. Tani e njehta mirë. Në çaste të ballafaqimeve të vështira, i duhej ta pranonte se Laura i ngjante Nikos, u ngjante gjithë atyre që mbeten pas dhe veprojnë veç prej shprehje,
sidoqë mund të kenë ndonjëherë një vullnet gati-gati të frikshëm për të mos bërë asgjë, për të mos jetuar kurse si i prej së vërteti. Me Nikon, do të që marrë vesh shumë më mirë se sa me ta, dhe të dy e kuptuan këtë qysh ditën e martesës, qysh në fërkimet e para, që zonë fill pas harmonisë mbërësore të muajit të mjaltit e të kënaqësisë. Atëherë, Laura si nisëm prapë Makthet. Ëndra, ajo shite shpesh, por Makthet dalloheshin me njëherë. Luisi, ja njihte ato mes shumë lëvizjesh të tjera të trupit e saj, fjalësh të ngatëruara ose klithmash të këputura, si të bishës që i merret fryma. Ato patën filluar në anije, kur ende flisnin për Nikon, mbasi Nikoja, sa po kishtë vdekur, dhe ata që nisur për në Evropë, veç disa javë pas vdekjes së tij. Një natë, si patën folur gjatë për Nikon, qysh atëherë kishtë zënë fill kjo heshtje, kjo pa fjalësi, që do të vendosej më pas mes tyre. Laura në patën pushtuar Makthet, ato i përsëriteshin her pas here dhe gjithë një po një loj. Laura zgjonte me një rënkim të ngjirur, me një gërç të fort të këmbëve dhe me një britmë të beft që qesi një kundërshtim koke këmbësh, një të larguar me duart, me gjithë trupin e me gjithë zërin i një diçkaje të tmerrshme që plakoste në gjumë e sipër si një lëndë stërmadhe veshullore. Ai e shkonte, e prante, i jepte ujë që ajo e pinte duke dënesur, ende gjysmë e përndjekur prej anës tjetër të jetës së saj. Thoshte se nuk i kujtoi asgjë, se që diçka e tmerrshme, por e pashpjegueshme, dhe tek e fundit binte në gjumë, duke marrë me vete të fshehtën e vet. Mbasi Luisi e dinte që ajo e dinte që ajo sapo qëndeshur me atë që i hynte në gjumë, kush e di se me çmask të ngjethshme. Teksa ajo ja pushtonte gjumjet gjatë një marramendje lemerie, ndoshta dhe dashurie të kotë. E njëjta gjë përsëritej nga herë, si i jepte një gotë ujë, ai priste në heshtje derisa ajo të mbështeste rishtas kokën pas nëngresës. Mbas ndonjë ditë prej ditësh, lemeria do të dilte më e fortë se kryeneqësia, nëse që vërtet kryeneqësi. Mbas atëherë, edhe ai do të mund të luftonte nga ana e tij. Mbase nuk do kishte humbur gjithçka, mbase jeta e re do të qetë diçka krejt e ndryshme prej këtij gjallimi me buzëqeshje të shtirura e me filma francez. Ulur në tryezën e vizatimit, rrethuar prej njerëzish të huaj, Luisit sikur po i kthehej ndjenja e simetrisë dhe rregullsisë që i pëlqente të mbante në jetë. Meqë Laura nuk e zinte ngoje këtë histori, duke pritur përgjigje nga Xhaxha Emily, me një shpërfillje të dukshme, i takonte atij të merrej vesh me maman. Ju përgjigj letrës së saj duke u mjaftuar vetëm me lajmet të shkurtra të javëve të fundit dhe poshtë shtoi fjalët që duhet të korrigjonin gjithçka. Pra, Viktori pas këndërment vinë në Evropë. Tani, udhëtimet janë në modë, siç duket në sajtë e propagandës së agjensive të turizmit. Thuaj të na shkruaj, mund t'i dërgojmë gjithë të dhënat që i duhen. Thuaj po ashtu se derën tonë ne ka të hapur. Përgjigjja e Xhaxha Emilit erdhi qysh me postën tjetër. Që një përgjigje e thatë, siç edhe i takon një kushuriri aq të afërt e aq hatërmbetur prej asaj që ata kishin bërë, e që ai, në vëngjiljen e Nikos së vdekur, e pa quajtur një të pabër. Pa e shprehur haptas Luisit pa kënaqësitë e tij, Xhaxha Emili e pa të shprehur qartë qëndrimin e vet ndaj të nipit me atë zotësinë e zakonshme në këso rastesh, duke mos dalë në port për t'i përcjell dhe duke u harruar për 2 vjet rresht datëlindjet. Edhe tani, vetëm sa kishte përmbushur detyrën e tij prej kunatit ndaj mamas dhe i kthente përgjigje shkurt e shkurt. Mamaja qenkësh shumë mirë, por thuajse nuk folkësh fare, që protësisht të kuptuash me përhalet që i pas këshin rëmbi krye kohove të fundit. U kuptua kësh që ajo pas kësh mbetur si qyshje në shtëpin e Floresit, edhe kjo që në këshë natyrshme, me që asë një nën që ka jetuar të rjetën me të bit, nuk mund të ndjekësh vetën rehat në një shtëpi të madhe, mbushur me kujtime. Sa për fjalet që ati interesonin, do gja Emili, pas kësh vepruar me kujdesin që u kërkua kësh gjithnjë në këso rastesh, por u njoftua kësh me keqardhje se nuk pas kësh nxjerr gjë në dritë, nga që mamaja pas kësh qenë fort në qef për muhabet, bile pas kësh pritur në salon, gjë që nuk e pas kësh bërë kur me të kunatin. Kur ai ja pas kësh hedhur fjalën të sëmundjet, ajo që ngjësh përgjigjur se përveç reumatizmit,
Prekuqyra tjetër zdashkësh t'ja dinte, sidoj që ditët e fundit e paske shëllën mbretku duke e kurosur këmish pas këmishe. Të gja Emily, që ngësh interesuar se për që këmishe kishte fjallën, por ajo, vetëm sa paske shtundur kokën, në mënur të papërcaktuar dhe paske shpëtu në donte një gotë verë me ca piskota bagli. Mamaja nuk u la kohë të vristin mendjen shumë për atë letër të dëgja Emilit që u doli huqë. Pas 4 ditësh, erdhi një letër e porositur. Ndonë se mamaja e dinte fare mirë që s'qe as pak nevoja t'i porosisje letrat me post ajrore për në Paris. Laura i bëri një telefon Luisit dhe ju lutë të vinte sa më shpejt në shtëpi. A je gjithë duke marë frymëzor, me sy të ngulur për humshëm të një tuflulesh të verda mbitryez. Letra që në pezull të oxhakut. Dhe Luisi e la përsëri aty pasi e lexoi. Vajtja ul pran Laurës, priti pakës. Ajo mblodhi supet. Kaloi turmendësh, tha ajo. Luisi ndezi një cigare. Tymi ndodhi lot. E kuptoi që ndeshja po vazhdonte dhe sa ti i takonte të bënte lëvizjen e radhës. Në këtë ndeshje po luanin 3 lojtar, madje 4. Tani ai qej sikur që edhe mamaja ishte përveshur lojës. Pak nga pak u zgjua në koltuk dhe e mbuloj fytyrën me të dyja duart si me një maskë të kotë. Dëgjonte Laurën tek qante, ndërsa poshtë rendin tërpotere fëmijët e portieres. Dihet që natën njeriu t'i vinë mendimet, kurse atyre natën u erdhi një gjumë i rëndë e topitës, pasi trupat e tyre që ndeshu në një betejë të zymt, që në thellësi të shpirtit asnjëri syresh nuk e kishte dashur. Edhe një herë po hynte në fuqi marrveshja e lidhur heshtasi. Në mëngjes, folën për motin, për krimin në St. Cloud, për James Deanin. Letra vazhdonte të ishte një pezull të oxhakut, dhe ndërkohë që pinin çajin, ata nuk mund të mos e shihnin, por Luisi e dinte që kur të kthehej, nuk ishte për ta gjetur më aty. Laura e fshinte gjurmët me atë ngulmimin e saj të ftohtë e të efektshëm. Kaloi një ditë, pastaj një tjetër, pastaj edhe një tjetër. Një mbrëmje, ata qeshën gjatë me rrëfimet e fshinjve dhe me një program të Fernandelit. Biseduan për të vajtur në teatër e për të parë një dramë, për të kaluar një fundjavë në Fontainebleau. Mbi tryezën e vizatimit, po grumbulloheshin të dhënat që në fund të fundit qenë të panevojshme. Të gjitha përputheshin me letrën e mamas. Ania mbërrinte vërtet në avër, të premte në mëngjes në datë 17. Ndërsa treni i posaçëm hynte në stacionin e Saint-Lazarit në orën 11:45. Të njëjtën, ata pan një pjesë teatrale dhe bën një barë qejf. Para dy netësh, Laura në patë nga pluar për sëri maktet, por Luisi nuk e kish prishur qetësin për t'i sjell uj dhe kish lënë të shërohi vetë duke i këthyër shpinën. Pastaj Laura kish bërë gjumë të qetë. Ditën e kish kaluar duke prerë e qepur një fustan veror. Biseduan për të blerë një makinë qepse elektrike, pasi të mbaronin së paguari kredinë e frigoriferit. Luisi gjeti letrën në mamas në sertarin e tryezës së Komedinës dhe e mori me vete në zyrë. I bëri një telefon kompanisë së lundrimit, ndonëse ishte i sigurt që nëna i pat njoftuar datat në saktësi. Kjo që e vetmja gjë për të cilën ai besonte, se gjithë të tjerat asgjë t'i nxinte mendja. Dhe ai, xhaxha Emily Matufi, më mirë t'i shkruante Matildes. Sido që të qenë larg nga njëri tjetri, Matilda do ta kuptonte se duhet të ndërhynte sa më shpejt për ta shpëtuar maman. Po, a vërtet? Pyetjes që, po dhe ndryshe, s'ke si e quan. Duhe shpëtuar mamaja? Pikërisht mamaja? Për një qast, mendoj të kërkonte një bisedim telefonik me jashtë e të fliste me Matilden, por ju kujtua vera dhe biskotat bagli dhe mbrodhi supet. S'kishte kohë tani për t'i shkruar Matildes, sido që në të vërtet kohë kishte, por mbase që më mirë të priste të premten e datës 17 para se. Konjaku s'pojnë t'i monte as për të mos menduar, ose të pakten për të menduar pa frikë. Gjithë një më qartë t'i kujtoj e fytyra e mamas javëve të fundit në Buenos Aires, pas varrimit të Nikos. Ajo që ai e pat marrat herë për dhimbje, tani e kuptonte se që tjetër gjë. Diçka ku përzije i mosbesimi i natyror dhe një skërmitje bishe që e ndjen se duan të braktisin në një djerin larg shtëpisë për ta hequr qafe. Tani po e shikon të qartë fytyrën e mamas. Vetëm tani po e shikon të atë
ashtu si të që në ato ditët kur gjithë fare fisi që shkullur e patardur për të ngushulluar për vdekjen e Nikos, për t'i bërë qëqërim brëmave, kur edhe ai me Lauren patën ardhur prej a droges për t'i ndenjur pran, për të mos e lënë vetëm aman. Rrinin veç fare pak, se pastaj që tisnin, ja da gja Emily, ja Viktori, ja Matilda, dhe të gjithë i këqyrnin me një përçmim të ftohtë të indignuar prej asaj që pat ngjar, prej droges, prej lumturisë tyre, ndërkohë që Nikoja, i gjori Niko, ai e kishte pasur gjithmonë të qartë se si ata patën bashkëpunuar për t'i hipur në anijen më të parë, thuajse patën shtënë së toku për të prerë biletat për t'i përcjellë dashurisht me Peshqeshe e me Shamira. Sdo mend që detyra birnore e shtunë t'i shkruante më njëherë Matildes, ende që në gjendje të mendonte këso gjërash para gotës së katërt të konjakut. Edhe pas së pestës, vazhdonte t'i mendonte, po i binte Parisit më këmb për të qenë fill i vetëm e për t'i kthjelluar trut. Dhe i erdhi për të qeshur, me detyrën e tij birnore, sikur fëmijët të pas kishin detyra, e sikur këto detyra të qenë kishin si ato të klasës së katërt, si të shenjta detyra për të shumëndëruarën klasë të katërt. Mbase detyra e tij birnore nuk qeti shkruante Matildes. Pse të shtirej? Pyetjes që, po të ndryshe, s'ke si e quan, sikur mamaja pas kësh dalë mendsh. E vetmi gjë që mund të bënte, ishte të mos bënte asgjë. Ti linte ditët të kalonin, të gjitha, përveç së premtes. Kur u ndasi gjithmonë nga Laura, duke i thënë se nuk do të vinte për drek, nga që kishte në dorë ca afishe që duheshin me ngut, ai që ishte i sigurt se si do të zhvilloheshin ngjarjet, sa që mund të kishte shtuar. Po deshe, shkojmë bashk. U struk në kafenen e stacionit, jo aq për të fshehur, se sa për të pasur një e përsiqje sharake, të shihte e të mos e shihnin. Më 11:35, e diktoi Laurën prej fundit të kaltërt, e ndoj që se largëti, e pa të këqyrë të orarin, të këpësë një në punës shërbimi, të këblinte një bilet për në shesh qëndrim, të këhynte në shesh qëndrimin ku që në mbledhur njerëzit që dukeshin se prisnin trenin. Që prapa një vagonit e vogël të ngarkuar me arka me fruta, shikonte Laurën që duke i se s'po vendoste dot të qëndronte të hyrja apo të vazhdonte përpara. E shikonte pa u çuditur, si një kandër që të ngjall kureshtje me lëvizjet e saj. Treni erdhi thuajse më një herë. U përzije me turmën që dyndej drejt dritareve të vagonëve për të kërkuar gjithsekush njerëzit e vet, me zbritmave e duarve që dilnin përjashta, a thuajse brenda vagonëve të zihej fryma. I ra qark vagonit e vogël dhe hyri në shëqëndrim mes arkash të tjera me fruta dhe njolla zhvaj. Që aty ku ishte, do të shihte pasagjerët kur të zbristin. Do të shihte sërish Laurën me një shprehje lehtësimi në fytyrë. E pse të mos ishte plot me një shprehje lehtësimi në fytyrën e Laurës? Pyetjes që, po të ndryshe s'ke si e quan. Dhe mandej, duke lejuar vetes kënaqësinë të ishte ai i fundit që dilte nga shëqëndrimi pas gjithë pasagjerëve e hamejve, të dilte edhe ai të zbriste në përsheshin e përdiellur për të vajtur e për të pirë një konjak në kafenen e qoshes. Dhe po atë mbrëmje, do t'i shkruan dhe mamas, pa e zënë as pak ngoj ngjarjen që sharake. Mirë po, nuk ishte as pak që sharake. Edhe pastaj, do të merte guximin, do të fliste me Laurën. Mirë po, ai nuk do të merte guximin, e nuk do të fliste me Laurën. Si do qoftë, konjaku duhej, kjo s'diskutohej, pa në drejsh të venin të gjitha. Jo po të shihja ata njerës që qafohen me klithma e lotë, atë farafisnaje të shpërthyer zinxhirësh, atë erotizëm, çmim lirë që rëmbush shëqëndrimin si një karusel panajiri, me spirgjeve me valigje e pako. Ah, më në fund, sa na kishte marrë malli, sa që në kenzirë. I vetë, po si jo, që një diell i mrekullueshëm, o shpirt. Të gjithë për të gjetur ngjashmëri, sa për të futur edhe ai në atë lojë budallore, ja, ata dy burra që kalonin pranë duhet të vinin nga Argentina, me të shduke nga mënyra se si që në qethur, nga gjaketat, nga shprejete vitë kënaqësis, në të cilat, fshihe i emocionin që pëhynin në Paris. Njërni si do mos, i në gjante vërtet Nikos, të që për të kërkuar në gjashmëri. Tjetëri jo, e kishtë qafën shumë më të trash dhe nga beli vinte ku e ku më i gjerë.
por po të qenë për të gjetur vërtet një qeshmëri, ja, ai tjetri që kishte kaluar me një valixhe të vetme në dorë e që po drejtohej nga dalja, kishte diçka të përbashkët me Nikon. Edhe Nikoja që më ngjarash si ai, e kishte shpinën pak të kërusur, supe të ngushta, duke se edhe Laurës ashtu të kishte mbëllyer, se po i vinte nga pas, duke e këqyrur, me një shprehje fytyre që ai e njihte mirë, me atë shprehje me të cilën zgjohej nga mangthet dhe ngrihej ndenjurazi në shtrat, duke e ngulur syt, zbrastis e duke këqyrur. Tani ai e dinte, atë që po largohej duke i kthyer kurrizin, pasi kishte kryer një hakmarrje të paemër, që i kishte detyruar atë të klifte e të përpëllitej në gjumë. Por, sa do që të kërkojë një gjashmëri, a i burin që një i panjohur, e pan nga përpara kur la valigjën për tokë për të kërkuar biletën që t'ja jep të portierit. Laura doli e para prej vendqëndrimit të autobusit, a i e la të largohej e të humte drejt vendqëndrimit të autobusit. Hyri në kafene në qoshes dhe u plandos në një ndengse. Më pas, nuk i kujtohej dot me saktësi nëse kish kërkuar gjysend për të pirë dhe nëse ajo djegërsierë në goj, lidhej me shije në konjaku thorogat. Punoj gjithë mas ditës me afishet, pa bërë pushim. Disa herë, tha me vete se duhej t'i shkruante mamas, por e shtyu deri sa doli nga puna. I ra parisit më këmpë dhe të hyrje e shtëpis, takoj portieren e kuvendoj një grime të. Do të kish dashur të rinte e të kuvendonte me portieren ose me fshinjet, por të gjithë ktheheshin nëpër apartamente se po afrohej ora e darkës. Ngjiti shkallët nga dalë. Ç'është e vërteta, gjithmonë nga dalë ngjiste, që të mos i lodheshi më shkrit e të mos kollej. Edhe me të mbërritur në katin e tretë, para se të binte ziles, u mbështet pas derës për të shlodhur, sikur të mbante vesh se ç'bëhej në shtëpi. Pastaj, i ra ziles dy herë, siç e kishin bërë me fjalë. "Ah, ti qenke," tha Laura, duke zgjatur faqen e ftohtë. "Thash se mos do të rrihej edhe më. Mishi do të jetë ftohur." Për të ftohur nuk qeftohur, por s'kishte pikë shijeje. Sikur atë çast ta kish pyetur Laurën drejt për drejti se pse kish dalë në stacion, mbase kafeja, do t'i qe bërë shishme, edhe cigare gjithashtu. Por Laura atë ditë s'pas kur dal fare nga shtëpia. Dhe këtë e tha, si ta detyronte kush të gënjente, ose si të priste që ai të bënte në një shaka lidhur me datën, me manin fatkeqe të mamas. Duke përzier kafen, me bërullat në bimë sal, Luisi e na edhe këtë qast të ikte dore. Gënjeshtra e Laurës tash mas kishtë rëndësi, edhe një gënjeshtër tjetër mes gjitha tyre puthjeve të një tjetri, mes gjitha saj heshtjeje mbushur me Niko, ku te ka jo, ose te ka i, asgjë tjetër veç Nikos nuk ishte. E përse? Pyetjes që, po dhe ndryshe s'kesi e quan, të mos vijë edhe një pjatë të tret në tryez, përse të mos nxeheshe, të mos ngrije grushtin e t'ja ngjishe as e fytyrë të pikur e të vuajtur që tymi i cigares e shfytyronte, e bënte të dukej e të zhdukej si mes valëve të ujit dhe ngjante se mbushej me urrejtje, pak e nga pak, si të qe vetë fytyra e mamas. Ndoshta ai tani, që në dhomën tjetër, ose ndoshta priste i mbështetur pas derës, siç pat pritur dhe ai vet, ose pat dhënë vend aty ku gjithmonë pat qenë Zot, në hapësirën e bardhë të vakët e darçafëve, prej nga pat hyrë, sa e sa herë në ëndrat e Laurës. Mbasa atje priste, shtrirë më shpinë, duke të mosur dhe i cigaren e ti, duke u kollë pakës, duke qeshur me atë fytyrën prej palaçoje, si që kish pasur ditëve të fundit, kur si pat mbetur më, pik gjaku të shëndosh në damar. Luisi kaloi në dhomën tjetër, vartit e tryeze e punës dhe ndezi lampën. Nuk ishte nevojë ta lexonte letrën e mamas për të përgjigjur si të shduhej. Filloj të shkruante, "E dashur mama," shkroj, "E dashur mama." Pastaj, e shuku letrën edhe shkroj, "Mama, e ndjente shtëpin si një grush që pëtrusej, gjithçka po ngushtohej, po i zinte frymën. Apartamenti, pa qenë paracaktuar për dy vetë, vetëm për dy, po mendonte, kur ngriti sytë, sa po kishë shkruar mama, pa Laurën që rrinte te dera duke e vështruar. La penën dhe e pyeti, "Nuk të duket se është dobësuar shumë?" Laura bëri një lëvizje të papërcaktuar. Dy çurka të shndritshme lotësh i ran faqeve. "Një çik," i tha ajo. "Po njeriu ndryshon,"